Për një javë, Policinë Kriminale të Shqipërisë e drejton Eritan Albati, mafiozi përjashtuar nga policia e shtetit më 25 nëntor 2003, për lidhje me grupet kriminale në Elbasan, kur ishte drejtor policie i këtij qarku. Është skandal rikthimi i tij në polici në muajin tetor 2013, e përsëri drejtor policie i qarkut Elbasan, pa vendim pafajësie nga gjykata, i cili pas 2 vitesh u transferuar në Fier për shkak se rivendosi sërish e vazhdoi lidhjet me këto banda, duke i lejuar të fuqizoheshin. Për ky skandal thellohet me faktin se Agjencia Mbikëqyrjes Policore, SHÇBA, që drejton dhe vettingun në polici, nuk po i heton Eritan Albatit pasurinë para ngritjes në detyrë, madje nuk i kërkon informacionas ILODKPI-s, megjithëse detyron ligji për policinë e shtetit. Si informacion për drejtorin e përgjithshëm Gledis Nano, Nana dhe për SPAK-un, po publikojmë disa prova që janë indicie konkrete për hetim se drejtori i policisë kriminale Eritan Albati ka pasuri të paligjshme me burim përfitime nga grupet kriminale. Madje sipas deklarimit pasuror që ka bër, rezulton se vetë drejtori i krimeve vazhdon kryen krimin e dhënies së mira eurove me fajde, që sipas dinit 170 fraksion ç i kodit penal, dënohet deri 3 vjet burg e përjashtim nga policia. Ja sketat e pasurisë së drejtorit të policisë kriminale Eritan Albati. Viti 2003, ka pasur vetëm një makinë tip Benz 250 me vlerë 700.000 lek, pagën e tij si drejtor policie në Elbasan dhe pagën e gruas mësuese. Nuk ka pasur shtëpi asnjë lloj pasurie të paluajtshme, por kaq pasuri ka deklaruar dhe më 5 janar 2004 pas përjashtimit nga policia. Nëntor 2003, tetor 2013, i përjashtuar nga policia e shtetit, por nuk ka deklaruar se ku ka punuar, ndërsa në deklaratën e pasurisë thotë se është e njëjta me ato të vitit 2003, domethënë vetëm makina Benz 250 dhe paga e gruas. 9 tetor 2013, 6 nëntor 2013, brenda një muaji pas rikthimit me detyrë në drejtorinë e policisë Elbasan, Eritan Albati i papuni prej 9 vitesh dhe i pastreje vetëm me pagën e gruas mësuese, si me shkop magjik, ka vënë e ka deklaruar këto pasuri. Shtëpi banimi 112 metër katror në Tiranë, me vlerë 1.8 milion lek, shtes kati tek një pallat ndërtuar në vitin 99 me kursimet familjare, por nuk ka dokument legalizimi në emër të Eritan Albatit. Makina markës Mitsubishi vler 500.000 lek më 6 qershor 2005 kur ka qenë pa punë, thotë se e ka bler me kursimet familjare. Gjendje kesh në shtëpi, 25.000 euro fituar nga shitja një shtëpie te ku i ftohtë vlor, të cilën nuk e ka deklaruar më parë. Një muaj pasi ka nisur punë drejtor policie në Elbasan, Eritan Albati ka dhënë 37.000 euro me fajde një biznesmeni, për të cilat thotë se i ka grumbulluar nga kursimet familjare. Viti 2014, ka shitur një makinë 4 milion lek dhe ka bler makinë 1.4 milion lek. 2015, 2016, 2017, kur ka qenë drejtor policie në Fier, ka deklaruar se ka të njëjtat pasuri, ndërsa për vitin 2018 nuk ka bërë deklarim të pasurive dhe është gjobitur nga ILODKPI. Vite 2019-2020, ka qenë drejtori standardeve profesionale në drejtorinë përgjithshme të policisë, ku me shkop magjik ka deklaruar këto pasuri: apartament me vlerë 128 milion lek të vjetra, i rivlerësuar. I ka dhënë vajzës 27.390 euro për shpenzime studimi e jetese në Gjermani, të siguruara nga kursimet familjare të Eritan Albatit e gruas së tij mësuese, si dhe ka një llogari bankare 28 milion lek të vjetra e 83.000 euro. Këto pasuri nuk mund të sigurohen nga dy paga, kështu që indicia të çon vetëm tek një konkluzion: janë përfituar prej favoreve që krye policin Eritan Albati u ka bërë grupeve kriminale. Por edhe fakti që i ka deklaruar pas vitit 2013, kur Albati u rikthye drejtor policie në Elbasan, e kishte lidhje me bandat Çapja, Sanxhaktari, Xibraka, ndërsa në Fier me bandat Ben Qimja, Mirel Mërtiri, Çamët e krye trafikantin Trifon Murataj të Bana King. Drejtori Gledis Nano Nana dhe Agjencia Mbikëqyrjes Policore ka detyrim ligjor të verifikojnë dhe hetojnë se çfarë punësh ka bërë drejtori policisë kriminale në Eritan Albati gjatë viteve 2004-2013, ku ishte i përjashtuar nga policia sepse nuk e ka deklaruar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.